Përshëndetje të nderuar mësues, pas videos prezantuese për strukturën didaktike të tekseve të fillores për lëndën e gjuhës Shqipe nga botime Albas, sot do të flasim për mënyrën se si janë realizuar kompetencat lëndore në këto tekse, duke shpresuar që ta lehtësojmë sa do pak punën tuaj me nxënësit. Kompetenca e të nxënit është e pranishme në të gjitha kompetencat e tjera lëndore, të cilat janë të lexuarit, të shkruarit, të folurit dhe të dëgjuarit, si dhe kompetenca e gjuhës, përdorimi i drejt i gjuhës. Të lexuarit e tekseve letrare dhe jo letrare është baza e ndërtimit të një teksti, gjuhë dhe leximi. Në përzgjedhjen e pjesëve i është kushtuar vëmendje jo vetëm tematikës, por kjo tematikë të integrohet edhe me kriterin që duhet kemi disa lloje, disa modele të pastra nga llojet e ndryshmeve të tekseve, letrare dhe jo letrare. Letrare duke u përfaqësuar nga një poezi, nga një tregim, nga një mit, nga një tregim fantastik ose shkencor, ndërsa jo letrare nga një tekst me rregulla, tekste të uzuese, tekste informuese, argumentuese. Të dallim nxënësi nuk e bën duke marr njohuri teorike, të cilat do t'i marrë në klasa më të larta. Në këtë rast, dallimet midis tekseve nxënësi i merr në mënyrën më intuitive të mundshme. Dhe mësuesi duhet ta respektojë këtë kriter dhe këtë parim. Pra, ai do t'i marrë nëpërmjet pyetjeve, të cilat janë shumë të thjeshta, ai duhet bëj dallimin midis vendeve reale dhe vendeve fantastike. Temat aktuale të dallojnë nga temat e së shkuarës, temat që lidhen me jetën vetjake nga temat adetare. Kompetenca përdorimi i drejtë i gjuhës synon aftësimin gjuhësor të nxënësve dhe përdorimin sa më të saktë të gjuhës në situata të ndryshme komunikimi me gojë dhe me shkrim. Temat gjuhësore janë planifikuar që të zhvillohen në 2 orë, ku në orën e parë është prezantimi i njohurisë teorike dhe në të dytën ushtrimi praktik i nxënësve. Fillimisht temat hapen me një rubrik e cila thot kujto, ku nxënësi do të kujtojë njohuritë që ka marrë vitin e kaluar dhe do të integrojë atë me njohuritë e reja. Në përgjithësi është bërë kujdes që këto njohuri të paraqiten nëpërmjet ilustrimeve, nëpërmjet skemave që nxënësit i fiksojnë njohuritë, gjithashtu dhe kur jepet ndonjë përkufizim, ky jepet me fjalë sa më të thjeshta, sa më shkurt, por më tepër i jepet rëndësi ushtrimit praktik të kësaj njohurie. Po kështu dhe te ushtrimet, kemi mbajtur parasysh shkallën e rritjes së vështirësisë, pra nga ushtrimet e thjeshta ku jepen njohurit gjysmë të gatshme, lidh me shigjet, ose ku ti ja jep dhe thjesht nxënësi do zgjedhë alternativën, kalohet në ushtrime më të vështira, ku nxënësi do të dalloj apo analizoj një dukuri gjusore, apo dhe do të kryoj. Kompetenca të shkruarit. Të shkruarit përgjithsisht vjen pas një ore leximi, ku tematika dhe fjalori i saj e para përgatisin nxënësit për të shkruarit, por si një orë më vete. Në këtë rast, në përgjithësi ne japim materiale gjysmë të gatshme, si për shembull, në qoftë se ati do i duhet të shkruaj një tregim, ne japim hyrjen dhe mbylljen e tregimit dhe nxënësi mund ta zhvilloj vetë zhvillimin, ta shtjelloj pjesën tjetër të tregimit, po kështu ndodh edhe kur japim të shkruaj një prall që mund të bëj hyrjen dhe mbylljen e prallave, kur do të përshkruaj një person apo një objekt, kemi dhënë pikturën e një dhome ose të një objekti dhe nxënësi duke parë pikturën do të vazhdojë dhe ta përshkruaj atë. Po kështu ai kthehet edhe nga përvoja e vet personale dhe përshkruan objektet e veta personale, një dhomë apo diçka që atij i pëlqen më shumë. Kompetenca të dëgjuarit. Të dëgjuarit, ku zhvillohet në orë më vete, është e rëndësishme që mësuesi duhet ta drejtojë vëmendjen e nxënësit drejt asaj që ai lexon, ndaj ai duhet të qëndrojë me libër të mbyllur, pra të mos e vështrojë pjesën që lexohet, apo nëpërmjet dëgjimit të librit digital. Ku lexohet, është e rëndësishme që nxënësi të dallojë pjesët e ndryshme, për shembull nëpërmjet intonacionit.
Pra, ndryshe lexohet një pranë, ndryshe një tekst shkencor, një dokumentar shkencor, apo ndryshe lexohet një tregim fantastik ose një tregim në jetën e përditshme. Po kështu, duke dëgjuar një pjesë informative, nxënësi duhet të jetë i vëmendshëm ndaj datave, ndaj gjërave konkrete, detajeve konkrete, një vendi të caktuar, emrave të personazheve, ndryshe është kur shtjellohet një pranë, ku ai duhet të jetë i vëmendshëm ndaj atyre veprimeve të personazheve personazheve shkak pasoj. Kompetenca të folurit. Po kështu, të folurit vendoset mbas një pjesë leximi, ku nxënësi është para përgatitur për atë që do të flasë, i jepet një situatë e dhënë, i jepet një imazh i dhënë dhe ai duhet të diskutojë për këtë situatë. Që ai të diskutojë, duhet të përdorë në fjalën e tij dhe mësuesi duhet t'ia drejtojë vëmendjen në momentin kur i kërkohen argumente për qëndrimin që do të mbajë ose kur është një diskutim në klasë, ai duhet njëkohësisht të jetë një dëgjues i mirë dhe një folës i mirë, po kështu i kërkohet sinqeritet, i kërkohet të shqiptojë si duhet fjalët dhe nëse është një tekst letrar, ai duhet të flasë me intonacionin e duhur. Kompetenca digitale është mjaftë e rëndësishme në kohën tonë dhe nxënësi në mënyrë aktive mundet të mësoj nëpërmjet librit digital, të dëgjoj dhe të shikoj, të dëgjoj audio, të shikoj video, të marrë një informacion plus, të zgjidhi një test nëpërmjet pyetësorëve të cilët janë të planifikuar në librin digital, po kështu ai mund të përdorë dhe internetin për të marrë informacione të ndryshme, vërtet ata janë të vegjël, po mendimin e prindërve mundet që në këtë moshë ata ta zhvillojnë këtë kompetencë. Është shumë e rëndësishme të mos harojmë asnjëherë se të gjitha këto kompetenca, të folurit, të dëgjuarit, të shkruarit, të lexuarit, të gjitha integrohen dhe brenda një ore mësimore. Por gjithashtu është e rëndësishme që ne do t'i japim prioritet asaj e cila do të jetë më e rëndësishme. Pra në një orë të lexuarit, më e rëndësishëm është të lexuarit. Dhe mësuesi gjatë orës së mësimit do t'i kushtojë vëmendje të lexuarit dhe të kuptuarit e një teksti letrar apo jo letrar. E nëse do të jetë ora e të shkruarit, nxënësi mund të dëgjojë një pjesë të lexuar nga mësuesi, mund të shikojë, siç e tham edhe më përpara, një pikturë, por kryesore është që ai do të ushtrohet në pjesën më të madhe të kohës për orën e të shkruarit. Mosish realizimin e kompetencave mund ta gjeni në librin e mësuesit për çdo orë mësimore, të cilin mund ta shkarkoni falas nga faqja e Albasit.